Kryeministri Albin Kurti u shpresë për takimin në Bruxelles me datë 22 dhe 23 qershor do të vendosë nëse do të marrë pjesë pasi të pres vizitën e shefit të zyres ndërlidhjes të Kosovës në Beograd, Jetish Jashari, në burgun e Kravelës. Mëteja i tha se kur t'i ketë këto të dhëna se si janë policë do të marrë vendimin nëse do të shkojnë në takimin në Bruxelles. Kur t'i kem të dhënat nga kjo vizite tre policëve tanë që pëmbahen peng në Serbi, si akmarje për luftimin e krimit organizuar e korupcionit në Kosovë, do të marrë vendimin dhe do të japë njoftimin. Vizita është menduar për ditën e nesërme dhe unë do të jem në kontakt me ambasadorin që do të më njoftoj për gjendjen e këtyre policëve që pëmbahen Europë në Serbi, ka thënë ai. Ai ka shtuar që ka kërkuar nga policia e Kosovës të reduktojë numrin e pjesëtarëve të saj në katër komunat verjore, gradualisht me kushtin që të ketë sundim të ligjit. Për shkak se ka ekstremistë të ndryshëm dhe për shkak se ka grupe kriminale, duhet të ketë policitë të Kosovës në këto ndërtesë. Unë kam kërkuar që policia e Kosovës ta zvogloj numrin e policëve gradualisht me sundimin e ligjit që bën të përballen me drejtësia ta kriminel që sulmuan Kforin dhe gazetarët. Për policinë e Kosovës çdo komunë është e njëjtë dhe veprimi i tyre bëhet duke u bazuar në kushtetutë, ka thënë Kurti.